Tani për të ka përcyer në një moment tjetër. Dihet që majoranca nuk i ka votat e ose shumicën e cilësuar, a? Dhe padyshim duhet një kompromis politik me të ashtu quajtur opozitë, se e quajmë kështu. Ose opozitën formale, me këtë do qofshin për e tyre, ose me deputetët cilët janë përfaqësues të opozitës. Kështu që për mua nuk ka rëndësi fare se me kë krijohet, madje thellimi i diskutimit mbi ose duke shfrytzuar amnistinë e njerëzve të cilët kanë kryer vepra penale dhe janë rehabilituar për shkak të dënimit, apo mos lejimi i dhënies së mundësisë së një mundësie kushtetuese siç është amnistia, se është në fundit, atyre qytetarëve që janë duke vuajtur dënimin ose kanë vuajtur dënimin, mua do më dukej, në përmjet politikës, mua do më dukej imoralitet, pa moralitet, edhe nuk di se ti mund t'i vendos një emër apo një nocion apo një koncept.